forcat policore të angazhuara në operacionin kundër lëndëve narkotike. Zoti Balla, ministri I Brendshëm flet për këtë, ka dhënë vlerësimin maksimal për mbështetjen e prokurorëve dhe gjyqtarëve për masat e caktuara prej tyre. E ndjekim. Disa për drejtorive vendore të policisë, ne kemi arritur që të japim goditjen e parë të madhe, edhe pse është një punë që është zhvilluar muaj pas muaj, vit pas viti, por e vërteta është që në operacionin kombëtar Tempulli është një prej atyre goditjeve që bën krenar se cilin prej antarëve të organizatës së policisë shtetit. Gjej rastin të falenderoj, sot jo vetëm gjithë strukturat të policisë shtetit, por falenderoj personalisht të gjithë prokurorët të cilët bashkëpunuan me policinë e shtetit gjatë këtij operacioni cili vazhdon. Por duhet falenderoj dhe gjyqtarët. Dhe besoj që Policia e shtetit ka marrë një vlerësim të erë pozitiv nga gjithë publiku për të goditur. Dhe ky është një tregues domethënës për seriozitetin dhe angazhimin e policisë shtetit kundër çdo veprimtarie të pavarur. Dhe ndërsa bëhet pak më shumë se një javë pak nga fillimi I vitit shkollor, ku prezentuam paketën e sigurisë të shkolla, e cila ka në themelin e vetë krijimin e një perimetri sigurie për rreth shkollën, policia po godet dashur me gjithë forcën e ligjit të çdo lloj veprimtarie antiligjore dhe kriminale, dhe kemi arritur që brenda një kohë të shkurtër të kemi rezultate konkrete. Por e vërteta është që në tërsinë e vetë, kjo operacion ka shënuar një prej momenteve më të sukseshme të punës hetimore të strukturave policisë. Kemi tashmë një listë prioritetesh, si që thonë në gjuhën angleze, most wanted, më të kërkuarit, për të cilët me zi presë që ajo listë të skontohet një nga një dhe duke bashkëpunuar këtu jo vetëm brenda për brenda hapësirës sonë dhe gjitha organet tjera legislatuese, por të rrisim bashkëpunimin edhe me Europolin, edhe me Interpolin, ku shumë shpejt ne do jemi në selin qendrore të Interpolit pikërisht për të hapur një kapitull të ri për të identifikuar të gjithë të kërkuarit shqiptare në Europë. Dhe po ashtu, besoj që jeni informuar që ne do të organizojmë në Shqipëri për herë të parë edhe konferencën europiane të Interpolit, dhe kjo vjen edhe si një vlerësim për punën dhe për arritjet e policisë shtetit shqiptar. Dua që të shpreh mirënjohjen e thellë dhe falënderimet më të mëdha të ministrit për suksesin e këtij operacioni, I cili duhet të vijojë çdo ditë me rezultate të tjera shumë domethënëse si ai I ditës në përditje të 14 shtatorit, kur Tirana gëmëshinte nga mjetet e policisë shtetit, mbështetur nga helikopterët dhe ushtrisë, në mënyrë që operacionit të ishte sukses. Shumë faleminderit, shumë mirënjohje se cilit për jush, mirënjohje gjithmonë familjeve tuaja se ata meritojnë respektin tonë më të madh, na pyeshin për shkak të detyrës suaj gjithmonë. Shumë faleminderit gjithë. Shëndet të gjithë.
ndërruar zotë të njësër, për ndërë të për të më shtetjen që realisht për jetë në rezultatës për e si shtetjen, për ndërë të për të smarën të më sot për të takim, për të vërshurë, për të ndërruar të në ndjesë të kërës së narkotikëve në të djëra, të më pëndemi që struktura narkotikëve në të djëra është struktura në të pare të ka për të në shtetë sot, rezultate për gjatë këti viti, po dhe më vitën e parë kanë qenë të prekshme. Realisht u të thëjë që u këndrejt të të rezultate që ka, aktualisht metropoli kërë kanë produkte të të njëshme, vidhen si rezultate të fundit të operacionit të e më të organe e tekoj, por që shkom në qështë të gjithë dhe paketë në sigurisë në në shkom. Ajo që është e leqanta e këti hetimi, është se është njëgur për në kurë të gjatë, është njëgur në të mërë të se të ende, dhe kemi në të mërë të mëgjore në mërë, për qështje të këti karakteri edhe të qështje të tjera, edhe përse për të krimi në të rëma, operacione tona të të vartojnë qdo të vitë, dhe të kemi rezultatet të mëgjore në të mërë të nëshme, dhe të dojmë një shtë të pjegje që të garantojmë më shumë rejnë dhe sigurinë për qytetarët. E kemi kuptuar drejt me sa lënduaj për përmjërsimin e parametrave të sigurinës në shkolla. Besojës që maksimumi dherë nëzën në orë 12 do t'i kemi përmbushur pas me parë nga ana dokumentare të kësaj qështje, por do kemi edhe një luftë shumë po efektive këllër kemi në rëtetit në përmjësi dhe kemi do në rëzion në qëtë partilirë shumë që e në qëtë. Shumë partilirë. Pas fleshit informativ ju ndoqët këtë takim të Ministrit Brëndshëm, Zotit Auland Balla, me strukturat e Policisë Tiranës, ndërkohë që do të ndërpresim të lidhjen e drejt për drejt.